si fëmijë gjithmonë kam pas dëshirë të luaj futboll. Mirpo ajo dëshira e futbollit në fillim nuk ishte që më është realizuar për arsye se nuk ishte futboll femrave në Kosovë. Si fillim kam fillu tek Kosova e Prishtinës si lojtare. Aty jemi ballafaqur me kushtet e ndryshme, për arsye se s'ka pas ekipet femrave, s'kishim e kanë të bëjmë ndeshje. Filluam me luishim ndeshje futbolli me meshkoj. Mirë po, asë njëherë nuk e kina ndërpre, dhe më në dëshirën që e kina pas për futbol. Tek fëmijët edhe tek Liga e Tretë, tek Liga e Tretë kuptohet kanë qenë stadiumet më shumë të them Ara apo Livadhe se sa stadiume, aty jemi zhvesh, s'ka pas garderob, njëra tjetra ja kina mbajt bluzat apo diçka ose jemi mshef në basë ndonje peme. Fillim ka pas paragjykime shumë të mëdhaja, sidomos kur kanë pasë stadion, femra nuk din. Ua, femën është referja, kjo nuk din, mirë po, pas në barimit ndeshës e kam pasë edhe ne jemi të barabarta me meshkoj në këtë Lami, edhe gjithmonë kanë ardhë kënë përshëndet, kanë uru. Gjithmonë dua t'i them femrave që dojnë të mirën me referem që t'jenë më të guximshme, edhe pse ne jemi të guximshme, mirë po nga njëherë ngurojnë, se ndoshta është më problem, kështu, gjithmonë me pasat karakterin shumë të fort edhe mësë mu dorzu asë njëherë. Kur e ka një qëllim, i kisha bo lutje që letë ofronë, letë vinë, sepse federata e futbolit i përkra shumë femrat në këtë drejtim, edhe pse jo, pse mësë bojë më shumë femra në referem.